Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Sonde do të ndeshni çka po ndodh me librin e kriminalistikës të profesorëve se Latifi, përdorimit të cilit është pezulluar për kohë të pacaktuar nga rektorati. Pse një pjesë e këtij libri po kontestohet nga publiku? A është ky libër fyes apo shkencor? E ka hap diskutimi për kriminalistikën kutinë e Pandorës për kredibilitetin akademik dhe shkencor të literaturës të Universitetit Publik. Si i morën titët emeritus 3 profesor të pensionuar të UP-s, apo ligjerojnë ende në UP profesor të fortë e që vinë nga politika të cilët pos pagës primare që e marrin kanë kërkuar pagë edhe nga UP-ja. Por në fillim, juftoj të ndeshni intervistën me shefin e Kallxit të cilin e ka realizuar kolegja Jeta Gjara, ku ai flet se si kishte prituar madje t'i heq gjërat nga valigja kur kishte ardhur për herë të parë në Kosovë, kur shpërtheu afera me akuzat për korrupsion të prokurores Maria Bamje. Kjo intervistë është realizuar para se të bëhe skandali me letrën e prokurorit finlandes Heike Vendorf, i cili kishte kërkuar nga presidentja ndalimin e dekretimit të kryeprokurorit të ri Aleksandr Lumezi, temë të cilën e diskutuam në debatin e kaluar. Kallx pas kësaj ishte distancuar nga kjo letër e prokurorit të saj. Ta ndjekim intervistën. Mr. Gabriele Mamucci, welcome to JetaneKosove. With the first question, I want to take you back to autumn 2014 when you arrived here and Bame went public with the allegations of corruption in Kallxo. Can you remember, were you having second thoughts? What was going on through your head then in fall 2014? Were you regretting taking this job? Well, to tell you the truth, for the first 2 weeks, I didn't undo completely my luggage. Really? I said, I may leave one day, just tomorrow maybe. No, it was certainly a shock. So I must confess, it's the first time I say that for 2-3 weeks. I said, am I really staying here or not? Is this a reasonable job to do or not? Then I said I was comforted by the people and the staff working with me, and I saw that they are all efficient, honest, and hard workers, and I said maybe I can stay. The machine is working, and I'm very glad the report came out because it's very good news for us that finally there is no shade anymore. So you were not worried at all afterwards? Well, to tell you the truth, I didn't know about these things that Bamier was telling around. So before having an opinion, I had to be documented and read. To Jacquet did this report, but I also, inside the mission, I tried to understand as much as possible about everything. And it was clear after a few months that at least what I could see, these allegations were not substantiated or ungrounded. Jacquet's report came out, but this is not a judicial inquiry, right? This is a procedural administrative inquiry. Is there any other investigation going on inside Kallxo regarding these allegations? This report is dealing basically on 2 things. One is how the mission was dealing with the allegations, different allegations. And second, how the mission was dealing with the person that brought the allegations. And regarding the allegation, the report is clear. It says that as far as the allegation, there is one case that was brought to light in the past by the prosecutor. It has been gone through a formal process. What is the formal process right now? There is an investigation, a criminal investigation going on, and it's still going on with the support of Kallxo, by the way, against a judge that is alleged to... And that investigation began in 2013. 2013. Yeah. And it's been going on for 2 years. So when is it going to end? I don't know. I have no information because I cannot have access to that information, to details. This is a criminal investigation, and like every criminal investigation, is confidential. But that investigation is not closed, right? No, it's not closed. Not yet. And then there are the other allegations that were also brought through a process of internal inquiry, internal investigation from the administrative point of view, were found ungrounded. And also
Jacquet recognizes there is no ground. Second thing is how the report is how the prosecutor that brought this allegation was treated, you know, badly or wrongly or justly, and the conclusion is that no wrongdoing was done by the mission. So. But you didn't respond adequately. That's what the report says. You're being selective about what the report says. That's the first part of the report. The second, I'm talking now about how the person that brought the allegation was treated. So if she was like mismanagement in her but we know how she was treated. She was fired dismissed, or something. Right? No, no, no. She was suspended. No, she didn't pass the test for a post because she was recalled by the government of London. But eventually, when the articles came out in the press, she was suspended. Suspended, yes. Right. She was suspended. She was suspended in a... That's how she was treated. She was legally and rightly suspended. Actually, you came in to suspend her, so how come... I came, yes. I was there when I arrived that I had to do that, yes. Yes. You had to do that, but I'm just interested in like what went on through your mind then, in a sense that you had just come in, you found all this having gone on for 2 years. How come you jumped to that conclusion of suspension so quickly? What made you decide so quickly? Well, because there were documents that were brought to us by journalists that were, you know, coming from her files. So, yes. and... so shouldn't those documents be kind of treated seriously, an open investigation, rather than just... In fact, that Jacquet says that they were treated seriously. But my problem at that time was not the substance of the documents, but the fact that documents are coming out from a prosecutor office regarding investigation that are pending in courts, which is not to be published or to be given to anybody. You know, there's ABC of criminal justice. Do you regret that decision? Now that the report has come out, 6 months later, now you know more about this? It was a technical decision. It was done properly, legally, and it was justified. And I done it like a surgeon does something in an operation room, you know, a technical operation. But this surgeon is now being sued, right, by Maria Bamei? In labor case? Bamei is a labor case. Yeah. But you have to know that the mission had in the time thousands of staff, and we have constantly about a dozen of cases in different labor courts pending. In the report, you personally were referred to regarding one email, which I have seen, where you say that Ms. Bamei has had a burnout, and therefore it's what she's doing is a consequence of a burnout. Now, I want to stop there and just want to see whether you regret writing that, because the Jacques report is not so impressed with that wording. Do you wish you would have worded it differently? What did you mean by that? Well, I come from an administration which is similar to the European one, but is a part of one member state, where when we have a case when you don't know actually why a person is acting in a way which is sort of irrational, you know, it's always better to, I mean, I came to the mission, I didn't know anything. I see a prosecutor going to disclose information that are in part of criminal proceedings, and I have basically, as a person that is there, you have three scenarios. First, she's doing that intentionally to violate the criminal code, which seems a little bit very grave. You know? I'm surprised your first guess is not that you know, reporting corruption is normal rather than irrational. I know, but it was already reported, it was dealt with, so that's why, and she knew it, so that was it's out of question. That's what the report says as well. Secondly, what is the intention? So the thing that you can say to justify the person is that probably a position of stress. You know, the person is working too much, or you know, too many years on very difficult cases. That's what I've honestly thought. You know, because it was irrational to see this happening. You know, it was out of my logic. You know? You claim today that... But I know, it was an opinion, but it was not a decision. You claim the situation was dealt with. But here we are, me and you, sitting 2 years after we know that the prosecutor is investigating this. We're still 2 years on since the investigation. We have no indictment. There actually is a law in Kosovo which says
2 years is enough to either have an indictment or not. The whole investigation was opened in November. I mean, excuse my rationality, but I would get a little bit nervous if this was me. Investigation that is not either closing or having an indictment. So isn't it normal to actually come out in the public and take it to the press if investigators have not done anything for 2 years? Well, I totally agree with you. I was quite shocked that this report has highlighted something very important for the Kosovo public. It says, lawyers ask their clients to provide them with the money for bribes, and this is a well-known modus operandi in Kosovo. This should therefore be a subject of a criminal investigation. Again, the report said that there is a grounded suspicion that money was collected by Kosovo lawyers working on this particular case, which we reported on our program. And it was collected by 2 staff members among the lawyers, possibly with the purpose of bribing them. The persons collecting the money could be convicted even if no actual payment of the bribe occurred. Therefore, a further criminal investigation on this matter is warranted. Has there been a further criminal investigation into what seems to be, according to Jacques' report, an organized criminal group of lawyers doing this? There are criminal investigations open against lawyers, intermediators, facilitators that are presenting themselves to people in jail or detained for facilitating their release. There are criminal investigations pending. Are these criminal investigations being handled by EULEX prosecutors or local prosecutors? In this particular case, it's local prosecutors. Do you know the state of these I don't know. Investigations? I don't know, but at least in one case, there is a EULEX prosecutor helping, let's say, the locals. Question of the facilitators, intermediators, any kind of a person that introduce themselves by telephone normally to people in distress or their family is common. If you listen to transcription of telephone interception of all criminal cases of a certain niveau, there is always this common presence of people that present themselves, I can help, I know this, I know that. I know, but now I'm moving on to the other topic. And this is one of the cases. Do you agree with Jacques' assessment that EULEX made a mistake by initially failing to investigate suspicions? No, because that was investigated. Not in time. The investigation started much later, not when she handed over the complaints about these intercepts in 2012. Yeah. Was it late? Was EULEX late? Would you agree? Well, in that case, the mission made the same job that the prosecutor does. You know, not all information that you receive can be an evidence. So there may be cases that are just parked, and if you collect more information, then they may become an evidence and you start it. Oh, this evidence was not just parked. According to Jacques' reports, your predecessor, 3 predecessors lost a report, lost her complaint. No, it was not just parked. A report, she filed a complaint and it was lost. It was found at the end. And also the annexes of the report were in the office. I know, so but 3 people lost it. It was on an email, actually, so probably it was not filed properly in the system, but it was in the email it was found. And they ignored it for a while. That's what the report says. No, it was not ignored. It was simply, according to the information that were available at that time, it was considered to be not credible, like it is considered to be not credible now, by the way. But there is an investigation ongoing. And then in 1 year later, how come 1 year later it was hang on, other information me came and then you do not know the results of the investigation, but on the other hand, you are yourself assuming it's not credible. There are 2 ongoing investigations, one against lawyers, 2. There's an ongoing investigation against Florit, you're saying, still ongoing, and you are assuming there's no evidence. How come you are making this decision? That's what the report says, because it cites a decision memo of the mission of 2013 that says that, well, I cannot find it, but it says very clearly that there is no ground to believe or to suspect that these allegations are grounded, are founded. So are you telling me that today... But nevertheless, an investigation was opened just to make sure that there is nothing, that's...
but that investigation has still not resulted in closure to say that there is nothing. Okay. So can we go fast forward today? What would you do differently if the same situation occurred? What are the lessons learned for you, and how has EULEX, has it changed in size since October 2014? But certainly since I came, I have a very formal approach to cases like this, and I had it all my life and also in my previous positions. And in what I'm doing now, I don't have any, this type of allegations are not present, thanks God. But if I have something like that, I will formalize immediately. I mean, all the teachers that taught me the job, they always tell me in every case you have to formalize, and that's a good thing to do, because then you start the process, which is a formal process that has rules. Rules is my... Where does a member of the public go if it wants to report, she wants to report a corrupt EULEX official? How do you do it? Who decides over it, whether it's going to be an investigation? Well, there are different ways. You can go to the police, to the prosecutor's office, to the local prosecutor office, or the EULEX prosecutor office. Okay, so in page 24, paragraph 2, this report says that 6 months before Maria Bamej emerged with her suspicious intercepts, the chief state prosecutor of Kosovo, Ismet Kabashi, presented the EULEX chief prosecutor Rajoslava Novotna with a letter he received containing allegations against Francesco Florit. So even before Bamej came out with her allegations, a member of the public, we presume, has gone and reported this case to our chief prosecutor. Like you said, people can go to chief prosecutor today. And they went to Novotna, who said, among others, no, we are not going to open an investigation against Florit because he has immunity. Is that what you're going to say today to a member of Kosovo public who wants to complain? Well, staff member of EULEX have immunity. Immunity doesn't mean that they are not judgeable. Immunity means that they're judgeable in a different jurisdiction. So what will you do today if they come and say, I have a case against a certain judge or prosecutor? What will be the reaction, and who will make this decision? The reaction will be to open an investigation, go through the case, see if the case is reasonably credible, and if there is a reasonable ground for proceeding, opening a formal process. In that case, if it's an international staff of the mission, the jurisdiction belongs to the sending state. And who decides whether there is a case today? Who's the person, who's the position in EULEX or positions that decide that an internal investigation will take place? Our rule says that the person that has the competence of starting an internal investigation is the deputy head of mission, and the head of mission is the appeal authority. So there is a first process made by an internal investigation team, made mostly by police. When a member of public went 6 months before Maria Bamej to report this to Novotna, she ignored this letter of complaint against Florit. Do you think she should have begun an investigation then? She was not her competence. But all this case is very strange to me, because Maria Bamej was the only person having the competence to start an investigation, and she never did it. No, this is 6 months before Bamej got involved. The report says that the letter went straight to Ismet Kabashi, who went to Novotna. Bamej was not involved. Novotna was not the right person to go, because Novotna, she is not the Why not? the Chief one... prosecutor. She was equivalent to She didn't have the Kabashi. authority to open an investigation at that time. She didn't say that. And she even just now said, she can't. She's not the right person, sorry. But Mr. Kabashi, who should have gone to some other authority, evidently. What do you mean some other authority? Who? But himself could have opened it as well. But it's... Against Florit, who has immunity? Yes, you can open an investigation, then it cannot proceed, evidently. But Why you can not open it. Novotna? Why not Novotna? Why she wouldn't have gone to her superior, at that time, the deputy head? I came with a new mandate. The structure is completely different. But Really? in the previous structure, and still now, the head of the prosecution service are not, I mean, they are prosecutors as a profession. But in their functions, they do not exercise the prosecutorial functions. So how come Novotna didn't know where to go to open investigation? But it was treated. Should your staff have gone? No. Tell me the page. 6 months ago, 6 months before Bamej reported, was not treated. It was treated.
Everything that was given to the mission was treated, was analyzed, but it was not considered credible. Then in 2013, new elements emerged. It was considered more credible, and it went through an internal investigation. The internal investigation concluded saying that there are no grounds, but still... She was chief prosecutor of EULEX then. What position is she now? Acting head of the executive. Yeah. Acting head of the executive. Is this a promotion? No, but simply because we don't have a head of the executive, so she's acting because she's the person that has this job, this position. But it is a higher rank. She moved in the process where she's been involved. Florit is... She never was involved in any process, and all the allegations are false. Is it clear? No, you're insisting on things that are gone. There's an internal investigation. These allegations are dead. They don't exist. Not according to the they report. Are ungrounded. There's a judicial investigation ongoing that you just said there is one ongoing. Florit. Stop. One. All the rest is gone. How do you know? There's no indictment yet. There's no end to the investigation. There is a ruling of opening an investigation made in November 2014 that mentions one person. Stop. How do you know that the investigations will not be expanded and involve other people? Because we know. Because there is, when you have the ruling of opening of an investigation, it's written who is the person investigated. Has there been an application to lift the immunity of Yaroslava Novotna? No. Are you sure? Yes. We have information that an application was made by the special prosecutor in this case, but it was blocked. It was blocked, simply was not given by EULEX. I never had this information before. But promoting Ms. Novotna for chief EULEX prosecutor to head of executive is not, according to you, is not taking this all seriously, this whole affair. She should be promoted even more because she's an excellent professional, she's an excellent prosecutor, and she deserves more than she has. Who did not want to lift Florit's immunity at the time? Who did not want to lift Florit's immunity when this it's not up to her to decide. The immunity is lifted by the Secretary General of the United Nations, not by a prosecutor of EULEX. Someone should have asked for it to be lifted. Yes, and it went through the chain of command. Let's move on. Beyond this report, what is EULEX's record? There's people like, I want to talk about this because there's people like EU diplomats, like Peter Faith, who have commented that none of the big fishes have ever faced a verdict. I always wondered why that was. Beyond the whole affair, your record of not having any of the verdicts since 2008, you've been here, 6 years, over 100 million euros per year, 1,600 employers per year, and you do not have a verdict of any on the big fishes. What do you think this speaks of EULEX's record? What is the definition of big fish? Can you give me? Highly ranked corrupt politician. Okay, I mentioned just 3 cases of the last few months. By the way, this big fish statement is from EULEX, not from us. It was an EULEX prosecutor who popularized this but word. I mean, I'm not a fisherman, frankly. Well, 566 verdicts. Twice a week, basically. 423 verdicts in criminal cases of corruption, organized crime, and war crimes. Pending 250 war crimes cases. 51 were initiated by us, and the rest was inherited by UNMIK that is going on, including rape. 30 verdicts in war crimes have been already finalized. Prosecutors are currently involved, as I said, in 256 cases, 130 war crimes, 15 financial crimes, 32 anti-corruption crimes, 69 organized crimes, 10 counter-terrorism. Any verdicts 10,658 cases were finalized in the Supreme Court with 8 international judges. 40,000 conflicts related to property cases have been resolved. 40,000. Verdicts? Any verdicts? 450 appeals. 450 appeals against the Property Agency Appeal Panel has been decided by the Supreme Court thanks to us. 90 cases have been heard of in the Mitrovica Basic Court, 90 cases in the north.
477 field operations for recovering missing persons were done in field operation. 2,156 bones were analyzed and sent for DNA analysis. Excavation These are great was made in Lubenich, Meyer, Krusha, Chushk. Okay, so why 100 is the suspects at perception least like had this? been arrested through Interpol and Europol thanks to us in international operations. 12,391 books of Kosovo regional civil registry were transferred into the Kosovo system, and they were kept in Serbia Great before. statistics. I'm impressed. So why 12,391. Why such a bad reputation that you don't have any verdicts? And I'm quoting this. I'm quoting from research done on that there's no verdicts on high-level corruption. Tell me, well, what do you consider a verdict on high-level corruption that you're proud of? I reject totally the idea of the big fish because I don't know what it is technically. From a juridical point of view, you have a suspect when you have evidence. Highly ranked politicians. Highly ranked politicians, you need to have evidence. And I think that the recent case of Limay, for instance, which is a high-ranked politician, which is not under finished. a war crime process, give you an idea, you know. Let's talk about that case. It started with a big bang, big raids, big guns against the former transport minister. The case has not ended. There's no verdict. Appeal is finished. The first instance is finished. Mr. Lima has been found not guilty. I don't care because what I'm care about is the fair trial, the process. That this process is done according to rules of criminal procedure, and the fair trial is done. What the result is, frankly speaking, I'm not interested in that. You don't care, but that case is kind of symbolic. So about ways there is high corruption in Kosovo, according to many EU reports, but EULEX does not manage to have a verdict on high corruption cases. How come? I mentioned to you, should I repeat the numbers? I do, very gladly. No, we're talking about high level, that EU reports say constantly high level, corruption. it depends where you stop. You know, where is high level, you mean? You want us to put in jail all the prime ministers? That's yes, let's talk about this. That's because political justice. We don't do that. No, it's not political justice. No, we don't you do just that. Put in Actually, jail you do that. Let me show you. And then we see if you are innocent, you know. No, we have, there's suspicion that EULEX has worked with the job of double justice. standards. That's the job of politics to eliminate leaders. Politics do that. Can I Voters put a question through? Elections do that, not justice. Precisely about the Lima case, there's a perception of double standard. Your special prosecutor, who started this case, the German special prosecutor called Johannes Pickert, on 23rd of April 2012, wrote a letter to the Prime Minister of Kosovo, that at that time, Hashim Thaçi, a highly confidential letter, almost begging Mr. Thaçi to act as a witness on the case, because you know this was a very high-level, sensitive public interest case. It was about money in the transport ministry, which has the biggest funds. Mr. Pickert wrote to Mr. Thaçi, begging him to become witness and saying it's up to you whether you want to come in or whether you want to write us your answers. Right. There's a perception for some that the transport minister was raided, was with a lot of cameras, while the Prime Minister of Kosovo, considered a more bankable politician, was being asked in the backstage through highly confidential letter to that it's up to him whether he wants to become a witness in this case or not. So there's a perception that you treat politicians with double standards. To Hashim Thaçi, the same special prosecutor didn't want to bring him in and question him as a witness, but to others, if they were less important people, they did. Why do you consider that because somebody is important? Because we respect the rules, and the Constitution gives to the Prime Minister, the President, some prerogatives. One of them is not to be called in justice, to be a witness against Why not? their... Isn't Prime Minister... Every state is like that. Same in front of the law? No, maybe in Italy. In paper, in front of the law,
your prime minister is in Italy, was asked to come in. Yeah, but you have to go questioned. through certain procedures that are completely different from the other citizens, you know, because they have a Have you heard prerogative. about Croatia case? They didn't actually ask the prime minister whether he wants to come in. I'm afraid if you want to go into this detail, you have to ask Mr. Pickering, not me. We did. We did. Are you interested to know what was his answer? I don't know his answer. We asked him why did he not question Mr. Thocci, because it was well known in the press that he was a witness. Mr. Pickering said that we are flexible. That's why we didn't question him, because we are flexible. Okay. That's the perception about your mission, that it's a mission that is flexible with some, but with some it wants to show force. The mission was never flexible. So the problem is that we analyze evidence. We don't analyze rumors or political wishes. This is not our job, and must be very clear. This was not rumor. Here's a letter with your special prosecutor. If you want me to speak about the letter, you give me in advance, and I will read it before, not during the transmission, and I will bring it to my colleagues. This is a part of public documents. It's rules are rules. Evidence is evidence. Probation is probation. There is criminal justice. It's not a joke, okay? Rumors and people. We are full of people coming to us, saying things in a bar or in a restaurant. These and that. Doesn't count anything for us. Then when we propose to formalize it, just want to sign, become a witness in a trial, no, everybody just... No. This is something, a wake-up call for Kosovo. We have the most expensive roads in Europe that break stop. down you very often, and you have no verdict. You have a former transport minister that you can never reach a verdict if you don't have evidence. I'm sorry, that's the rule of law. Evidence. Why can't you collect evidence? Evidence, because there is no witnesses, or they retire, or they just don't want to talk anymore. All the prosecution says to the witnesses, you don't have to come. Can I say something more, which is very important? If you really want to get a grip on corruption, you have to take it not from prosecuting the actual case of corruption, which is mission impossible most of the times to document, but you have to go through the analyzing the budget and the financial system of the companies that usually are corrupting. So what's wrong with that? We do that as investigative journalists all the time. Yes, but the problem is that in Kosovo there is not yet a financial system in the companies that is efficient, and the tax authorities are not efficient enough to control all the system, because that's the way you get it. You know, you corrupt a politician, usually you have to create a fake expense in the budget of the company. Otherwise, no businessman in the world corrupt a politician with his own personal money. They take it from the company. But in order to do that, you have to create some fake budget, you know, something like that. The control of all this is extremely complicated. I'm sorry to say there isn't yet here the structure, but that's the only way you can fight corruption. And that's actually the turning point. The turning point will be that one. You say you are not informed about, you don't deal with rumors, but you seem quite informed about how things go on in Kosovo. Because it's not only Kosovo, it's all over the world the same. Yes. The countries that are fighting corruption well, and they succeed in that, they are not fighting the corruption like the moment when the people are exchanging money, because that's to document. I know, you've been here 6 years. You've had 100 million a year. In all the countries of the world there is corruption, it's not only here. I know, but if you want to fight it, you have to go through the way the money to corrupt the people are created. And if you want to investigate and get the evidence on how the money is created to corrupt the people, you have to go through a very efficient and working financial control of all the businesses. You know? And so are you saying... Here is not present yet. Okay, so if that is not present, you have no role to play. Then why you waste this money? Why you waste this time and taxpayers' money if it's not possible to address corruption? Well, we do also war crimes, and we do also serious crimes. Let's talk about war crimes. Yeah. Because right now, EULEX, what is EULEX doing about the fact that Serbia does not accept international legal requests from EULEX? There are over 200 of them sitting in Belgrade. This is war crimes requests for war crime suspects sitting in Serbia. And prosecutions are being severely jeopardized because of this, letting guilty people are walking free. What's going on with this? Well, these cases are not only war crimes. Most of it is very funny because it's
there are legal cases that they were actually answered by Serbia until EULEX was sending them the request. Since October last year, it was decided that we had to go through the European office and not the EULEX anymore. And in Belgrade, they don't want to recognize the European office as the competent authority for transmitting these requests. So it's a great way for war criminals to walk free? No, it's not actually. This case is majority. 90% of these requests relate to the giving back of property to Serbian citizens. So great. So how many of them are war crimes chasing war criminals? Actually to tell you the truth, the war crimes are one of the most efficient cooperation between Kosovo and Serbia. Really? Because the war crimes unit in the prosecution service of Kosovo is working with the Serbian unit. What is efficient for you? How many war crimes have been completed since EULEX came to Kosovo? Yes, I tell you now. So 130 war crimes are pending. I'm not talking about pending, I'm talking about completed. And 30 have been gone to the end. So 30 maybe suspects, but 15 war crimes in 6 years. What I'm saying is that there 51. Are 13,000 victims from the Kosovo War in Kosovo, with 15 war crimes cases having been completed by EULEX. But on the other hand, you have the Special Investigative Task Force that is prosecuting cases involving deaths of 500 people, while 500 people there will be about a dozen people suspect there. Isn't this too little? Because there is not such a good record in finishing war cases, considering that you have not trained any locals to do war crimes while you've been here as EULEX. That's not true. Who will do war crimes when EULEX packs up? A war crimes unit has been created in the SPRK made by locals. War crime investigations. My opinion should be strengthened because it's not big enough, you know. But locals are not allowed yet to do war crimes, Why right? not? I mean, since more than 1 year ago, we don't have an exclusive jurisdiction anymore. We are passing on these cases, and there is local prosecutors that are dealing with them as well. So we work together. We're embedded in the system. EULEX is embedded in the Kosovo justice. We are part of it. We are not out. We are in the Kosovo system. People don't understand that very much. But what EULEX is doing here is inside the justice system of Kosovo, with the uniform of a Kosovo judge or a prosecutor, doing the same job as the locals. Maybe they're in different offices, but the rules are the same and the cases are the same sometimes. So. Why have there been no successful prosecutions for rape by EULEX? There has been actually the first verdict for not successful. For rape was done by EULEX. I told you the process is the objective of the rule of law, not the result. The result depends from the justice. The result is important, Mr. Milci. The result is important. No, for me, no. For raped people, yes. For victims of war, yes. The process is the objective of the rule of law. The fair process and the rules of law are applied, and everybody has a right to complain. The result is important because you are getting your requests. Our job is the trial. The result of the trial is not under evaluation of EULEX. But if you do not manage... as a journalist, you're free to comment all the verdicts that you want. But as a lawyer... on highly corrupt the cases rule of law is the way of doing... it's like delivering a baby. You know, I'm like a doctor, and I'm happy if the baby is delivered. If the boy or girl is not or if the baby is dead in the end, it's not important. In this case, the baby is dead. There's no verdict in the end for rape in a place that war went on. The sentence is the baby and is alive. The verdict is alive and is there. If the verdict is a boy or a girl, it's not important for the doctor. Having been no successful cases of rape in a place where there have been rape evidence, there has been a trial without any success. Without any success, not managed to get the verdict. But let's go to the final question. Isn't... you know why? Because people are afraid to talk. Really? Yeah. No, because they don't believe EULEX. No, because witnesses are afraid to talk. They don't trust EULEX.
That's why. You say that, I say no. It's because people are afraid to talk. You know how many witnesses would like to talk, but they don't in rape cases? Because they say, if I say that, the village will say I've been raped, so they don't talk. Well, because even under your supervision, you allowed witnesses to kill themselves under your supervision. That's how great you were with witnesses before in very highly sensitive war crimes. What you say is extremely grave. I reject it totally, yes. And I'm actually a little bit shocked A really key witness died under you. We have a witness protection program that is very efficient. Really? The problem is that if you go... How did he die? Witness to war crime. Yes, that's a good question. That's a good question. It's a criminal case, evidently. Under EULEX supervision. He should have been taken care of. Yes. He was allowed to kill himself. We took care very well. Okay, so that's the great witness protection program. I want to end with this. Listen, these I don't accept. What you're saying is extremely grave. The witness protection program is extremely important. It's working very well, but it entails for the people that want to participate such a change of life, total change of life, like leaving your country, be relocated in another place, break all the contacts with your relatives, friends, and family, change identity, all these kind of things that are extremely touching your life. Yes, we have one of those witnesses, Kallxo, who has probably gone through this, and you are not going through with Kallxo 3, Kallxo 4, a witness which is incredibly brave, incredible evidence, and you are still not pursuing two other cases that may attack very high levels of politicians You probably know better than me, because these are pending cases that I don't know the details. I don't know. If you give me your information, I'd be glad to know, because I'm not I want to go and end with a metaphor a little bit of what is going on with the Palace of Justice. Not because I feel that EULEX is personally responsible, but maybe what is happening with the European taxpayers' money in EULEX and what is happening with 26 million euros of taxpayers' money, EU taxpayers' money, that went into inaugurating an amazing building called in Kosovo Palace of Justice that has been built for several years now. Right now, what's going on with, I don't know if you're following, what's going on with that building is that judges cannot see witnesses from their bench where they sit because it's been built incorrectly. Basically, emergency lights are not working. We have a situation like one we did recently, Nasser Kelmendi, a big criminal. Power went during that, and a witness was less than 2 meters away from an alleged major crime lord. The witness was extremely terrified. You have video and audio that's not recording there. You have no proper road there, no public transport, no simultaneous translation. Stairways are so narrow, 2 people cannot go down. The lift went down and injured 4 judges in that building, all built with EU taxpayers' money. Do you think that building is a symbol of what's going wrong with the justice system in Kosovo, including the EU taxpayers' money? I have no idea. I don't know. Why you ask me? Why not? You are EU diplomat. We didn't do the building. EU did. Paid for it. EULEX is not involved in this. We just are living there together with the other Kosovo judges and prosecutors, and we are complaining about the same issues as well. I think that you made such a big story. Evidently, there is a company that built this palace that had to fix some problems. Story? I mean, it's probably a big story for you. For me, it's a Palace of Justice, and that's all. No, it's very nice, actually. I saw euros of taxpayers' money from the countries you come from member states. It's a very nice palace. What's the problem? It's not. It looks nice, but it's not functional. It's having a lot of problems. Judgment. It has a lot of problems. Compared to the places we were doing trials before, I think it's a very nice place. Okay. Mr. Meucci, thank you for coming to JetaneKosove. Well, thank you. Pas kësaj interviste, ne kemi kërkuar ta intervistojmë edhe prokuroren Maria Bamje se çka po mendon ajo për këtë raport të botuar nga investiguesi evropian Jean-Paul Jacques. Fatkeqësisht, ajo e ka të ndaluar me dhënë intervista për televizion prej avokatëve të saj për të mos ndikuar në hetime pasi rasti i saj në qershor do të shqyrtohet nga gjykata në Angli. Por megjithatë, asaj ju lejuat na dërgojë një deklaratë për emisionin tonë, të cilin ajo thotë se është e zhgënjur me këtë raport për disa arsye, e kryesoret janë si vijojnë.
Nuk po kuptoj se si profesor Zhaket i kalon faktin që vendimi im që ka marrë si prokurore jashtë gjykatës i ka shkuar me një herë të dyshuarve disa orë pasi ja kanë dhënë krye prokurores Jaroslava Novotna. Zhak po thot që ata e kanë marrë prej gjyqit e kinse nuk ka rrjedh prej Euleksi, por të kishin marrë prej gjyqit e kishin marrë verzionin shqip e jo anglisht të cilin ja kam dhënë unë Jaroslava Novotnës dhe brenda 18 ore ky dokument është gjendur në duart e dyshuar që në këtë rast ishte Ilir Tolaj dhe me këtë janë dëmtuar hetimet. Zonja Bamje gjithashtu thot se është e dëshpëruar se si profesor Zhak konstaton se gjatë suspendimit të saj nga Euleksi nuk qenë ka bërë kurfar paragullësie apo keq trajtimi. Unë jam suspenduar nga puna për shkak se më kanë akuzuar që i kam dhënë dokumente konfidenciale shtypit kosovar. Raporti Zhak thot që s'ka gjetë asnjë dëshmi që unë i kam dhënë këto dokumente apo kam thyer këtë rregull. Atëherë, si është e mundur që suspendimi im është e drejt nëse s'kam qenë unë fajtore për rrjedhje të dokumenteve. Pse prokurorët tjerë të cilëve shtypi Kosovës ju ka botu dokumentet konfidenciale nuk janë suspenduar, po jam suspenduar vetëm unë. Ky është standardi dyfesht, tha Maria Bamje për Jeta në Kosovë. E tash, i kthehemi temës së paralajmëruar në fillim çështjes së Universitetit Publik Hasan Prishtina dhe librit Kriminalistika. Me mua në studio janë Feta Podvorica, prorektor për hulumtime shkencore, Gjulieta Mushkolaj, ushtruese detyrës së dekanes nga Fakulteti Juridik, Hana Marko, aktiviste e shoqërisë civile dhe Medi Mulaj, gazetar nga Jeta në Kosovë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Po e fillojmë me juve, zonjusha Marko, ka disa ditë që një grup i shoqërisë civile, i njerëzve aktiv, keni një fushat për librin e profesorit Vesel Latifi për kriminalistikën. Apo na tregoni fillimisht për çka është fjala? Po, ky është një tekst arsimor nga një ish profesor i Universitetit të Prishtinës, i cili deri vonë, sipas dokumentimit të Universitetit të Prishtinës, ka qenë në përdorim në lëndën kriminalistika. Deri vonë, kur po thuani, deri kur? Në tetor 2014, doli në publik përmbajtja e një kapitulli të këtij libri mbi krime seksuale. Edhe ka pas përshkrime denigruese të viktimave të përdhunimit. Si për shembull denigruese? Ato janë përshkruar si të pakujdesshme, si të përdalura, si të smura psikopate, thjesht një vlerësim i viktimeve të përdhunimit që nuk i përket këtij shekulli. Është fjala për nenin, kësha kërku nga regjia na qenë në dalje me nenin të pika 3 karakteristikat e viktimave të marrëdhënies seksuale me dhunë, ku mes tjera thot viktimat e marrëdhënieve seksuale me dhunë zakonisht janë femrat që gënjen lehtë, të pakujdesshme, mendje lehta dhe të përdalura, rrethonat të cilat sjellin me vete edhe një situatë viktimigjenie sulmi ndaj tyre. Është kjo fjala konkrete? Po, është fjala për këtë libër. Vitin që shkoi është lancuar një peticion ku kam qenë përfshirë unë, shumë individ tjerë, 12 organizate të shoqërisë civile për heqjen e këtij libri, edhe vitin që shkoi universiteti reagoi, është vënë në funksion një ndalesë e përkohshme. Edhe kemi mendu se libri ka qenë tregim i përfunduar, që nuk ka qenë më në përdorim as në shitje thjesht një tekst që nuk ekziston më. Arsyeja pse unë dhe disa tjerë kemi filluar një iniciativë përsëri për këtë tekst është sepse para 2 javë kemi marrë vesh se libri është në qarkullim akoma në treg. Mësuam se kishte në fakt një edicion para peticionit i cili është botu pa aprovim të universitetit, edhe filluam me ndëgju prej kontakteve që i kishim në universitet, prej rretheve shoqërore që i kishim, që ka gjash se libri është akoma në përdorim. A keni tash fakte, a është ky libër ende në përdorim? A mendoni ju që është në përdorim? Në fakt, me të thënë drejtën, gjatë këtyre 2 javëve nuk kam qenë e sigurt as vetë që kam e besu, se Këshilli Botues thotë se ribotimi nuk mori aprovim, edhe është e vërtet që nuk mori. Fakulteti Juridik tha se ndalesa është në fuqi dhe nuk figuron në silabus, dhe kjo është e vërtet. Por mesazhet që unë kam marrë, kryesisht në kushte anonimiteti, thonë se
përkundër ndalesës, përkundër sillabusit, në orë ligjërohet në bazë të këtij teksti të ndaluar. E kjo ka qenë arsye pse në fakt është bën iniciativë. Ta qartësojmë edhe një herë. Domethënë sa i përket pikave për cilat ju është kriju peticion, është kriju gjithashtu reagime të shumta, sidomos në rrjetet sociale, në debate edhe publike. Çka saktësisht po ju pengon në këtë libër për cilin ju jeni sonde, për cilin jemi të diskutu saktë edhe një herë? Ky libër me këtë përshkrim të viktimeve të përdhunimit ka efekte të drejtë për drejta në gjeneratën e re të prokurorëve, të juristëve, të avokatëve që nesër mbas nesër kanë mu marrë me këto raste. Për mu, ky është qëllimi i iniciativës në fakt, të marrim vesh sakt çka po ndodh, se nuk është e qartë. Çfarë efektesh kanë këto për cilën ju po thoni? Çka mund të ndikojë te njerëzit të cilët nesër do të jenë prokuror, gjyqtar në sistemin e drejtësisë? Në qoftë se për shembull nesër ndodh që unë jam viktime për dhunimit, në qoftë se shkoj te një polic i cili ka dalë prej një sistem të tillë, çfarë trajtimi të drejtë muj me prit unë. Kjo është në... Mirë, ne për këtë çështje shikosh të nderuar kemi thirrur edhe profesorin Vesel Latifi, i cili nuk ka pranuar të jetë pjesë e debatit, na ka dhënë një deklaratë për shkrimin që e kemi publikuar në gazetën Jetane Kosove, të cilën do ta publikojmë pas pak. Mirë, po të marrim qendrimin zyrtar të Fakultetit Juridik. Zonja Mushkolla, jeni ushtruese detyres së dekanes. A është ky libër në funksion në Fakultetin Juridik? E kanë studentët, me që zonjusha Marko nuk po e din, a mësojnë studentët për këtij libri ajo? Unë ja kam filluar punën si ushtruese detyrës së dekanës në Fakultetin Juridik në fillim të muajit shkurt, fund të muajit janar. Dhe një prej gjërave me të cilat jam marrë ditët e para është që të sigurohem se vendimi i rektoratit për pezullim të përkohshëm të përdorimit të këtij teksti universitar në Fakultetin Juridik të Universitetit Prishtinës është duke u zbatuar. Dhe vërtet që nga dita ime e pare punës e kam vërtetu se ai tekst kuptohet atë zbatim me njëherë atë vendime ka zbatuar udhëheqja e kaluar e Fakultetit Juridik, është heq nga skriptoria, nuk shitet në Fakultetin Juridik, shumë para se unë të ja filloj punës si ushtruese detyrës dekanës, nuk është pjesë e sillabusit, në ndërkohë është akredituar edhe programi i Fakultetit Juridik dhe në Agjencinë e Akreditimit, ju sikur ta ushtronit të drejtën e juaj legjitime për qasjen dokumente publike, do ta vërtetonit edhe në Agjencinë e Akreditimit që programi i landës është aprovuar pa atë tekst. Ne si fakultet ju mundsojmë studentëve që paraprakisht ta kenë edhe sillabusin e lëndës, ai sillabus i asaj lande nuk e përfshin atë tekst. Tani vërtet Pyetja është në 2015-ën, tash a e kemi? Në 2015-ën. Gjatën kohës së 2015-ës, edhe para se unë dve ushtruese detyrës, edhe tani. Kështu që ne kemi menduar që spaku për këtë vit akademik jemi duke e zbatuar, edhe jo vetëm që kemi menduar, po ne jemi të sigurt në Fakultet Juridik, që është duke u zbatuar vendimi i rektoratit, që them të drejtën që të mos përdoret ai tekst si tekst bazë universitar. Gjithashtu, ajo që... A është u përdor? Nuk është duke u përdor. Nuk është duke u përdor. Zyrtarisht nuk është duke u përdor. Ajo që mu më duhet ta theksoj, sepse unë kam edhe obligim publik ta informoj gjithë, si ushtruese detyrës sa i përket edhe reagimit publik që është bërë. Vetëm pak, bashkë për këtë dua të flas, sepse i kam borxh publiku që ta informoj. Unë vërtet kam dëgjuar për këtë nismë të disa
individëve që janë aktive dhe pjesë e shoqërisë civile, në të vërtetë kam dëgjuar nga rrjeti global Avaz. Unë mundohem që t'jem në hap jo vetëm në kuptim teorik, po edhe praktikisht çka ndodh në botë në fushën e lirive dhe drejtave individuale, dhe nga një newsletter i Avazit unë jam informuar për këto reagime të shoqërisë civile për diçka që ndodh fakultet juridik. Atëherë kom kuptuar që në vërtet Avazi është marrë me këtë çështje duke kërkuar mbështetje globale për një reagim të rrjetit grupit grave të Kosovës. Po i bie që domethënë nuk kanë ardhur te ju. Unë asnjëherë nuk jam kontaktuar nga askush, unë kam dëgjuar për herë të parë nga një newsletter i Avazit. Zonja Marko, pse se keni njoftuar atëherë dekanën, ushtruesin e detyrës për me verifiku informatën? Në fakt, na kemi fillu me verifikime në nivele tjera, edhe po më vjen shumë keq thjesht nuk kemi mbri me kontaktu me fakultetin juridik, kur për them se është një iniciativë e disa individëve. Në çfarë nivelesh tjera? Me student, me... Kemi kontaktuar fillimisht me studentët edhe njerëzit që i kishim në rrethin tonë që kishin kontakte drejt për drejt me studentët. Pastaj kontaktuam me prorektorin për mësimdhënie, me rektoratin edhe me këshillin botues. Kështu që nuk shëndron fakti se nuk kemi provu spaku disa verifikime të bëjmë, ne kemi lancu faqen pasi që kemi marrë 9 konfirmime se libri është në përdorim edhe në atë kohë nuk kemi qenë shumë të sigurt çka është realiteti i situatës, por kishim një përgjigje prej këshillit botues, i cili thoshte se ky edicion nuk është i aprovuar asnjëherë, edhe kishim 9 konfirmime se libri hala është prezente në universitet. Kjo ka qenë arsye pse e kemi fillu. Pastaj, është dhe vërtet që edhe ne kemi mësu informate që nuk i kemi ditë në fillim. Po du me dhe zonja Moshkora, cilë është qëndrimi juj atër si dekane rreth libret? Vetëm pak, mund duhet ta theksoj edhe një gjë tjetër. Ky kontakti imi me zonjën Marku në vërtet ka qenë kontakt me iniciativën time. Ajo që mu më duket dëshpruese se unë dashur të hulumtoj shumë për ta kuptuar se kush është vërtet iniciator në mënyrë që të vendosi kontakt. Kështu që është pak interesante që unë si ushtruese detyrës dekanës jam dashur të hulumtoj dhe të vë kontakt dhe vetëm me ndihmën e rrjetit grupit grave të Kosovës mu ka mundësu mirë, jemi ku jemi. Cilë është qëndrimi juaj rreth libret? Një institucion publik hulumton dhe bën përpjekje të vë kontakte me një nismë qytetare. Qëndrimi juaj rreth libret? Kundërta. Qëndrimi rreth libret, rreth nenit kontestues apo fjalis për cilën zonja Marko dhe pjesa... Qëndrimi im personal, unë në vërtet e kom mbështet iniciativën e rrjetit grupit grave të Kosovës shumë ma herët që jo ky libër, po shumë libra tjerë që janë në përdorim në fakultetin juridik të rishikohen. Dhe ne shumë ma herët, unë edhe tani si pjesë e udhëheqjes fakultetit juridik, jemi duke punuar me disa organizata të shoqërisë civile në mënyrë që t'i gjejmë mundësit më të mira që zbashku me student të bëjmë rishikimin nga aspekti i diskriminimit gjinor, nga aspekti i diskriminimeve tjera të rishikohen jo vetëm tekstet që përdoren fakultetin juridik. A përvje kjo që do të hapet ky rast e opon për më hap kutije Pandorës nëse librat akademik në Universitetin e Prishtinës duhet të rishikohen për të parë se çfarë ka në ta? Tash, kjo çështje është... Apo e hap një rast? A ka mundësi vetëm ta theksoj edhe një gjë. Kjo çështje është shumë më e gjerë se sa një libër. Ne, si shtet i ri, nuk e kemi, po që kemi të kaluar komuniste, asnjëherë nuk kemi pas mundësi, sikurse vendet tjera të Evropës ish komuniste, të kalojmë në për një tranzicion të duhur prej komunizmit në demokraci. Dhe gjitha ato peripeti në për cilat kanë kaluar shoqëritë e tjera të Evropës qendrore, lindore dhe juglindore në
prej fundit viteve 80 e deri më sot, ne në vërtet jemi me një rrugë shumë ma të vështirë dhe të shtrembruar të kalu vetëm prej vitit 2008 deri më sot. Dhe arsyeja është se ne jemi përveç se vend i tranzicionit prej komunizmit në demokraci, ne jemi të njëjtën kohë edhe vend i tranzicionit prej një shoqërie që ka pas një konflikt të ashpër, që ka përjetu krimet monstruoze të luftës në një vend të paqes. Kështu që këto dy segmente për 10 vjet gati, sa kemi qenë të administruar nga UNMIK-u, ne në vërtet jemi shiku vetëm si shoqëri pas konfliktit. Po asnjëherë të huajt kanë harru që na jemi në njëjtën kohë si edhe shoqëri që ka kalu prej komunizmit në demokraci. Kështu që në kjo nismë, edhe gjitha nisma tjera janë shumë të rëndësishme, mirë po ne në universitetin publik, mirë po kjo mund të hap libra të tjerë. Pikërisht pyetja do të jetë, a ka libra të tjerë? Pse vetëm këtë libër? Në vërtet universiteti në vitet 80 ka qenë në kulmin e botimeve. Dhe ato botimet viteve 80 kanë qenë botime të veshura me petkun komunist, sepse ka qenë e politike Këshillit Botues të universitetit që ka qenë fuqi këtu. Na tash jemi të e Qëndrimin e rektoratit, zoti Podgorica, ju jeni prorektor për ulëmtime shkencore, a do të hap ky rast kutinë e Pandorës sa i përket çështjeve akademike që janë në Universitetin Publik Hasan Prishtina? A mund këtë jetë rast i parë që mund ngrit debat se ky rasti për cilin ne sonde po flasim, dhe cili është qëndrimi i rektoratit sa i përket këtij publikimi? Po, faleminderit çfarë për ftesën. Unë vetëm desha të shtoj atë që përmend zonja Marku sa i përket procedurës se si jemi kontaktuar në këtë rast për problematiken. Është kërkuar prej nesh në rektorat se është ende në fuqi vendimi i rektorit për prezullim të përdorimit tekstit kriminalistikës, dhe unë këtë e kam konfirmuar, do të thotë nuk i kam pas informacione tjera shtesë që po flitet. Që është i pezulluar, domethënë vendimi është i pezulluar, pezullimi i kam thënë se është në fuqi. A është libri në fuqi? A mësojnë studentat? Jo, ne ndërkohë i kemi marrë gjitha informacionet që tha dekania, se në fakt prej momentit kur rjeti i grave të Kosovës me datën 22 tetor 2014 kanë reaguar në lidhje me përmbajtjen atë që dhat në emision të këtij libri, me njëherë të nesërmën, rektori i Universitetit të Prishtinës, profesor Zejnullahu, kanë nxjerrë vendim për përzullim për koshën përdorimit këtij teksti universitar, dhe ndërkohë edhe dekania Mushkolaj e dha informacionin se rrjedhimisht pastaj fakulteti juridik e ka hiqë edhe jo vetëm për përdorimit, por edhe për sillabuseve që janë për lëndën e kriminalistikës, dhe pastaj cili është qëndrimi i juaj si prorektor sa i përket këtij librit kriminalistikës? Tash, qëndrimi im si projektor sa i përket librit kriminalistikës më tepër bazohet po flas në cilësinë e kryetarit të Këshillit Botues të Universitetit të Prishtinës. Ne sot kemi patur një mbledhje po ashtu të Këshillit Botues, në të cilin edhe një herë kemi konstatuar se libri i cili është ribotuar herën e fundit në maj të vitit 2014 nuk ka kaluar nëpër procedurat që parashihen edhe për ribotim teksteve universitare. Kjo do thotë duhet prap që të kalojnë filtrin në instancën e fundit edhe një herë Këshilli Botues, nuk është miratu prej tij, dhe po ashtu nuk është lejuar përdorimi i logos të Universitetit të Prishtinës. Prandaj, në fakt ne kemi marrë vesh për këtë gjë, falenderojmë atë iniciativën, me 22 tetor të vitit 2014. Qëndrimi ynë aktual është se për këtë tekst ju që e përmend, po edhe për çdo tekst tjetër universitar i cili mund të kontestohet me argumente prej cilit do qytetar Kosovë, po edhe jashtë, atëherë duhet që në radhë partë merret mendimi i njerëzve përgjithë që janë recensent të librit, në çdo rast duhet kërkohet përgjegjësi prej tyre. A do të hap ky rast kutinë e Pandorës? Po në fakt unë nuk e kisha quajtur si kutitë Pandorës për faktin se a priori student tonë që me gjenerata kanë dalë edhe janë diplomuar në Universitetin e Prishtinës, konsiderojmë se literatura shkencore dhe akademike ka qenë në një nivel. Tash sa ka
gabime, lëshime, gabime materiale, është një mundësi e mirë që në secilin rast të evidentohet teksti dhe të ngriten ose të kërkohet përgjegjësi prej recensentëve të tekstit, sepse hallkat që ekzistojnë në Universitetin e Prishtinës për përmendet të recensentët, vetëm të kujtoj që ne kishim ftuar edhe 2 recensentët e këtij libri në emision, nuk pranuan të jenë pjesë e debatit, thanë gjithçka që është aty është thënë në mënyrë më të mirë të rregullt, kështu që nuk i kemi ato, mirë, po ne kemi përgjigje prej autorit librit për cilën do ta kishim pyetur gazetarin Mulaj. Ju keni shkruar për këtë çështje dhe keni biseduar me autorin e librit, profesorin Vesel Latifi. A mundesh më na tregu sakt çka ju ka thonë rreth këtyre çështjeve për cilat ne sonte po diskutojmë? Po, çështja është kështu që unë e kuptoj edhe shqetësimin e zënjushës Marku edhe iniciativën e tyre për këtë qëllim mirë e tjera, mirë po dua ta sqaroj pak anën zyrtare të kësaj pune, cilën unë e kam shoshit pak a shumë edhe kam pa. Në fakt duhet përmendur edhe duhet ketë shumë parasysh që libri Kriminalistika i profesorit Vesel Latifi është botuar në vitin 1984, kështu thotë edhe vetë autori. Edhe prej asaj kohe thotë autori që është ribotu vazhdimisht, me përmirësime caktuara të efekte të vogla, por jo tek ndryshimi i këtij paragrafi i cili tash kontestohet. Edhe është vlen më theksu që Na e kemi një citat në dalje. Ajo që po du me ditë është, a pranon profesorit që ka gabim në libër, apo nuk e pranon, sepse citati po thotë, kjo pjesë e karakteristikave të femrave që dhënohen është vetëm një kategori e tyre, e jo për të gjitha femrat. Kjo është keq kuptuar dhe mendoj se mund të jetë edhe si mendim i vetruar i cili mund të hiqet. Ka thonë profesori Latifi për gazeta JetaneKosove për shkrimin për cilin ne kemi publikuar. Profesori jep një sqarim kështu. E pranon që ekziston paragrafi edhe thotë që në fakt cilësimet për cilësimet që janë thonë në këtë paragraf janë vetëm cilësimet për njërën nga kategoritë e mundshme të dhunimit seksual, edhe nuk e ka për qëllim përfshirjen e gjitha. Që nuk qartësohet për cilin kategori. Po flasë sqarimin që më e profesori. Mirë, nuk e kemi profesor, nuk po dojmë me tregu që me mbrojt profesorin, po fakt njëve po në intereson qëndrimi ty, do më thënë citati. Ajo pjesë është, Zonja Marku, ju e keni lexuar këtë shkrim që ka bërë kolegu Mulaj? Po, edhe është vërtet që paragrafi i parë është ndoshta përmbajtje më shokuese, por ajo nuk është pjesa vetme problematike e këtij kapitulli, sepse vazhdon, ka 12 faqe kapitulli, edhe ndër tjera është thotë se hetuesi i rasti duhet me pyet të dëmtuarën, gjithmonë është gjinia femrore e dëmtuara, po duhet me pyet a ke rezistu, a ke bërtit, çka ke vesh, e përshkruajnë përdhunuesin me një gjuhë që është kogja fëminor për mendimin tim, si manjak seksual. Është një kapitull i tonë me këtë qasje. Mendoj se edhe është një qasje shumë e gabuar. Me siguri në vitin 1984 ka pas shumë akademik tjerë që edhe ndoshta kishin mendu njësoj, po si ka mujt me kalu në përduar të recenzuesve sa herë, pa vrejt këto gabime shumë të mëdha në qasje. Pikërisht pyetja ishte më herët, a do të hap kutinë e Pandorës ky rast, për raste të tjera? Unë besoj që po. Si keni ardhur deri te identifikimi te kriminalistika, jo në libra tjerë për shembull? Unë mësova për kriminalistikën vitin që shkoj kur një shoqe e një shoqes e cila studion në fakultet juridik e fotografoi librin në fjalë shoqes vet në mënyrë private, tu thonë kështu bre me çka po mësoni. Edhe ashtu doli në publik, iniciativa erdhi prej jashtë vitin që shkoj, edhe brengat se a është apo nuk është në përdorim, prapë edhe si vjet erdhe nga jashtë, me qëllimet shumë të mira, por unë mendoj që ka diku një zbrastir në këtë hallk, është një problem diku komunikimi me studentët edhe me universitetin. Nuk e keni hulumtuar me qyrë se qysh është kjo për shembull në librat e kriminalistikës në rajon, qysh e një shkenca
Nuk ju ka ra me po? Qyshe një shkenca, unë e kom dërgu vetëm këtë kapitull, kom përkthy në gjuhë angleze, aq sa di me përkthy një tekstil, edhe kom dërgu të një profesoreshe jashtme për një vlerësim të saj, një vlerësim timin se nuk jam akademik. Edhe thotë se është një qasje shumë e vjetër, është një qasje që fajson viktimin, është një qasje që nuk përkan me kriminalistikën moderne. Nëse në jotë, edhe profesori në intervjistën që e realizuam e pranon që mund tjetë mendim i vjetërum, edhe duhet shmu të ke fundit edhe gatishmëria profesorit i cili thotë se ky paragraf edhe mund të hiqet, nuk e ka të lashe. Edhe pse thotë që nuk ka qenë ndonjë qëllimi i caktuar këtë paragraf për post që është mendim edhe vlerësim shkencor për cilin thotë që mund gjenden edhe në librat e tjerë të huaj. Pse nuk pranoj me anë emision? Ne kërkuam me anë emision më na shpjegu. Është interesant se prej 1990 saj nuk ka dhënë intervistë askund tjetër për post tekun. Pse s'erdh me u ballafaqu më na tregu ku është krejt problematika, vlerësimin e tij. Nuk e di. Ama vlen më theksu në moment që ai kur e pyesën thon profesor, po mirë nëse ti riboton, a do ta ndryshosh? Ai thotë se nuk do ta ribotoj fare këtë tekst, ose jam interesuar me ribotu. Vetëm duhet për analizën që unë kom pa dhe kom shoshit këtë punë, po më duhet me cek që është e vërtet që në syllabus nuk ekziston. Me 22 tetor vitit kalum 2014 kanë reagu shoqata e grupit grave, me 23 rektori ka marrë vendim për shfaqje vitit kalum. Vitit kalum. Me një ditë më vonë për pezullim për koshën përdorimit, edhe unë e kom dash me shku edhe matutje tek me pasi sa po përdoroj. A kemi identifikuna, a është tash libri pjesë e studimeve? Në syllabus nuk e kanë. Zyrtarisht nuk ekziston. Edhe tash mund thot autori, Vesel Latifi më thot që më falë, kur ka dalë shita shumë smuj se cilit t'jo heqi për dorës studentëve, ata mund t'a blendi ku tjetër, por zyrtarisht nuk ekziston. Megjithatë është në kapitullin është ai paragraf dhe jemi të folë për paragrafin që ka ekzistuar. A është pjesë të një libri që është pezullu, në fakt. Edhe vetëm duhet ta cik më vetë në falë, lutna që unë e kom vizituar disa nga fotokopjet që janë afër fakulteti juridik për me pa nëse ai shitet aty pari, unë nuk kom pa asnjë kopje që shitet aty. Kjo është realiteti që në kom pa. Ne po kërkojmë nga studentët e fakultetit juridik që nëse ka kopje të tilla, le të na lajmërojnë në Kallxo.com, të raportojnë, dërgojmë foto, ne do ta hulimtojmë edhe në të ardhmen këtë temë sa i përket këtij libri. Çfarë do të ndodhë në raste të tilla, zonja Mushkoller, kur ngritet një çështje nga një pjesë e shoqërisë civile për problematikën së këtij kapitullit të tretë të librit të kriminalistikës? Ju jeni ushtruese detyrës, nuk ka kohë shumë që jeni atë. Unë që nga fillimin vërtet të madhe që e kom pas në të kaluarën, jam duke u munduar që së bashku me kolegët e mi në fakultetin juridik ta implementojnë. Në vitet e fundit në fakultetin juridik ja kanë filluar edhe studimet klinike. Edhe fakulteti juridik është shumë krenar që tani ne po mundohemi që të diplomuarit në fakultetin juridik të i bëjmë më të gatshëm për praktik. Ne jemi gjithashtu duke bashkëpunuar me gjitha institucionet publike, jo publike, qeveritare, jo qeveritare, që të na ndihmojnë që t'i marrin student tonë për ta përfunduar edhe praktikën. Pjesa e studimeve klinike është në fillimet e veta, ne I kemi vetëm lëndët bazë për cilat organizojmë studime klinike. Ajo që unë jam duke u munduar këto ditë ta bëj, është që të inkorporohet aspekti gjinor në studimet tona klinike. Ne jemi duke u munduar gjithashtu të vazhdojmë që ta kemi fakultetin juridik një lloj avangarde edhe përsa I përket sundimit ligjit në përgjithësi, jemi duke bërë përpjekje që ta fillojmë një lëndë të re për studime klinike që është hartimi legislativ, ku student, profesor dhe njerëz nga praktika do të punojmë së bashku. Por në këtë segment, ne do të fusim patjetër një lloj të studimit të përbashkët të studentëve dhe profesorëve të ashtu quajturin skanim gjinor të projekt ligjeve. Ajo që kemi të qartë nga ju, sepse nga këto klinika, ku së bashku do të punojnë studentët, profesorët,
Po edhe organizatat e shoqërisë civile, ne këtu prej ditës parë punës, tash t'ju tregoj se kom shpreh dëshiren që do të bashkëpunojnë ngusht me Youth Initiative for Human Rights. Mirë, ata janë aktiv dhe do të jenë aktiv. Na thatë që nuk do t'jetë, do më thonë, ky libër, ai kapitull nuk do t'jetë. Unë po ju siguroj, ky nuk është libri i vetëm, ne gjitha ribotimet që i kemi të publikimeve të viteve 80 duhet të rishikojmë sepse ne si universitet duhet jemi avangard edhe të tranzicionit mirë fillt nga një sistem cilin gati gjeneratat e reja nuk e din çfarë ka qenë, po vazhdojnë të studiojnë me të njëjtat pikpamje. Kështu që duhet të ndodhë një revolucion i dytë në Kosovë. Po këtu duhet ta thek një revolucion për sa i përket kalimit nga një sistem tjetër, autoritar në sistem demokratik. Dhe pa nisma të këtilla të shoqërisë civile është, të them, e pa mundur që të ndodhë. Kështu që universiteti ju në publik duhet sa ma shumë tjeti hapur ndaj shoqërisë civile. Qele një temë të universitetit publik, e kemi zotin prorektor që ka ardhur tash me menaxhmentin e ri. Zotin Mula, ne gjatë 2-3 ditëve të fundit kemi publikuar disa artikuj për problematikat që janë në universitetin publik. Si është e mundur që Universiteti Publik Hasan Prishtina deri tash ka dhënë paga për 3 profesor emeritus të cilët janë në pension? Të çështja e titujve të profesorëve emeritus me theks veçan janë 3 profesor. Profesor Zenel Kelmendi, Fajk Brestovci dhe Muj Rëgova. Në fakt, për asaj që unë kom analizu, del që titujt në kohën kër janë dhonë në kundërshtim me statutin e asaj kohë që ka qenë. E kemi rastin të Zenel Kelmendi, për shembull, të arsyetimi i vendimit për dhënien e këtij titulli bjen ndesh automatikisht me pikën 2 të nenit 189 statutit të asaj kohe, ku profesori, kandidati për titull profesor emeritus, e thotë duhet të dallohet nga arritjet e veçanta akademike dhe shkencore gjatë periudhës. Është fjala për cilët profesor? Fjala për Zenel Kelmendin, Fajk Brestovcin edhe Muj Rëgovën. 2 prej tyre kanë qenë rektor, domethënë Zenel Kelmendi edhe Muj Rëgova. Tash, me që këtu po kërkohet që të ketë arritjet veçanta akademike, tek arsyetimi i vendimit të senatit, te Zenel Kelmendi, aty thuhet që çmohet për shkak të avancimit të universitetit pas luftës e gjona tilla, pasko nuk përmendet të arritjet veçanta akademike shkencore. Cili ka qenë qëndrimi këtyre 3 profesorëve, ish profesorëve të universitetit publik, me cilët ke kontaktuar, edhe i kemi ftuar natyrisht. Në fakt, vlen të theksohet që pas publikimit të artikullit të parë që kemi bë, për këta tituj, jo shumë larg, ditë ma vonë rektori merr vendim edhe ja u heq këto pagesa këtyre. Një ditë më, ndërpret pagesat për 3 martu. Po, ja ndërpret pagesat. Edhe këta një zeri më kanë thonë që do t'i drejtohen gjykatës normalisht. 3 do t'i drejtohen gjykatës. Të 3 kanë thonë që do t'i mirë, më të marrin qëndrim nga zoti Podgorica. Cili është qëndrimi juaj sa i përket kësaj teme? Ju pas raportimit që ka bë gazeta Jeta në Kosovë për këto paga që i marrin këta 3 ish profesor në pension, mund të shtoj cili është qëndrimi juaj? Një fjali për çështjen e kutisë Pandorës, po kthehem te librat edhe do shkurt sepse s'kemi kohë. Një fjali, vetëm duhet ditur se këto që tha dekania sa i përket tekste për mbajtje të tyre. Ju e dini secili program mësimor në Universitetin e Prishtinës, cilin do cikël studimesh, i nështrohet po ashtu një vlerësime dhe t'jashtëm. Edhe literatura, unë e di për lëmin time, për shkak unë jam kimist, që literatura që përdoret për studentëve, po ashtu duhet jetë për shkak prej vitit 2000 tutje. Nuk e di në këtë rast kur është bërë themi akreditimi i programit komplet, a është shikuar edhe literatura se në këtë rast është komponent kyçe. Prandaj nuk është e mundur që një tekst themi i viteve të 10-tat mbetet, unë po mendoj çdo herë si literaturë aktuale, këtu duhet shikohet edhe programet cilat janë miratu në fakt për agjencionin të akreditimit, sepse një ndër kushte e di që është edhe kjo çështje. Dhe po ashtu kur kontestohet një libër, janë procedurat ku duhet të bëhet rivlerësimi komplet i tekstit. Kështu që sa i përket këtyre profesorëve të cilët kanë marrë paga, të cilët janë në pension. Këtë që e tha zoti Mulaj do të thotë për aspektin kohor, nuk po flas pas reagimit tuaj, do të thotë ka dalë është ardhur vendimi i rektorit Zejnullah për këtë çështje, por rektori Zejnullahu këtë çështje e ka analizuar edhe më herët. Do të thotë se s'ki mujt për një ditë me nxjerr vendimin për shkak se është bërë një analizë thellë
e këtyre vendimeve, ju shumë mirë keni qenë në artikull, s'po du me kronologjin, pastaj gjithçka si ka ndodhur. E çka do ndodh me pagat të cilat i kanë marrë edhe pasi që ka kalu pensioni? Unë deshta të them vetëm se për Universitetin e Prishtinës si ka ardhur iniciativa pse këtu 3 raste tash të analizohen detaj, është se Universiteti i Prishtinës ka kërkesa edhe prej profesorëve tjerë që janë pensionuar dhe presin një zgjidhje kanë ardhur propozime prej fakulteteve të ndryshme. Ka dash numri mu rrit, më thonë. Ka dash numri mu rrit me qenë pjesë e. Po ndërkohë për universitetin, për menaxhmentin duhet sharohen procedurat. Duhet bazojmë statut, janë neni 181 tash i statutit aktual të Universitetit të Prishtinës, i cili i ka 4 pika që e parasheh kur një mësimdhënës i Universitetit të Prishtinës mund ta merr titullin profesor emeritus dhe ndërkohë rektori Zejnullah po ashtu ka gjetë sidomos në këtë rast të zbatimi pikës 4 të kontratat që janë lidhur tash me cilësin individ veç e veç, për sa ku ai individ mund të marrë pagën e Universitetit të Prishtinës si profesor i rregullt. Prandaj, kjo çështje është ngritur dhe për këtë arsye është nxjerrë vendimi. A do ta kërkoni kthimin e pagave si rektorat që i kanë marrë? Unë tash po flas në cilësinë për rektorit për kërkime shkencore, ju e dini çdo vendim tash që e nxjerr rektori ose kushdo qoftë individ që bart post në institucione publike duhet i nështrohet po ashtu edhe verifikimin, nëse njerëzit kanë ankesa e përmend zoti Mulaj, është gjyqi pastaj që e thot atë fjalën përfundimtare, ndërsa vendimi i rektorit ka qenë duke analizuar pikërisht këto 2 statute që kanë qenë i vitit 2000. Jo, a do të kërkoni në gjyq si rektorat? Tash unë nuk mund të deklaroj në emër edhe të rektorit Zejnullah. Mirë, jo, nashta për këto nuk mund të deklaroni, po mund të deklaroni për diçka tjetër. Ne gjithashtu kemi raportu për profesorët, sepse ky menaxhment është ballafaquar me një numër të madh të çështjeve prej kur ka ardhur në krye të UP-s, nga protestat, nga listat e studentëve që i vijnë nga kategoritë e dalura nga lufta, nga kërkesat për dorëheqjen e rektorit, por edhe ka pas premtime që njerëz të fuqishëm të cilët janë në politikë, në poste ministrore të largohen nga njëra pagë, të mos marrin 2 paga primare, por një pagë primare të kenë ose në universitetin publik ose ministrin apo deputetët. Ne kemi raportu për 4 profesorë, është fjala për zotrin Enver Hasani, ministrin Haki Demolli, gjithashtu ministrin Arsim Bajrami dhe ministrin Ajredin Kuqi, të cilët janë 4 profesorët të Universitetit të Prishtinës që janë ankuar kundër vendimit të rektoratit që i heq nga lista e pagave si profesor të rregullt. Gazeta JetaneKosove ka monitoruar vijshmërinë në ligjërata të 4 profesorëve që mbajnë pozita të rëndësishme publike. Hasani e Demolli nuk po gjen kohë të mbajnë ligjërata, ndërsa Bajrami po i mban ato duke lënë anash punën e tij si ministri i arsimit, ndërsa ministri Ajredin Kuqi është i rregullt në fakultetin juridik, por nuk mban ligjërata në fakultetin filozofik. Cili është qëndrimi, vlerësimi i fundit i rektoratit sa i përket kësaj çështje? Nuk janë vetëm këta, po ka dhe të tjerë. Çe për këta 4? Cili është vendimi? Shikoni, vendimi ka qenë i përgjithshëm, do të thotë nuk ka qenë specifik për emra të caktuar, për çdo pozitë një zyrtari publik që ushtron një post në cilin do institucion tjetër publik, atëherë është nxjerrë vendimi për rektorit Zejnullah që kërkon prej tyre ata që e mbajnë si post primar atë post në institucion publik, atëherë në Universitetin e Prishtinës, ata do të angazhohen ose do të shpërblehen në bazë të kontributit që e bën drejtpërdrejt, duke mos u aprek aspektin e thirrjeve akademike ose duke mos e prek statusin cilin e kanë gëzuar momentin që e kanë marrë postin në institucionin publik. Ndërsa edhe profesorët e përmendur, gjithë profesorët të Universitetit të Prishtinës dhe Universiteti i Prishtinës është mirë që ka do të thotë edhe njerëz në poste të rëndësishme shtetërore, ata do t'i kompensojnë bazë të orëve të mbajtura. Ndërsa ankesa atyre kanë qenë që paga atyre të jetë 50% i pagës, do të thotë si pagë e 2 sekondar, dhe këtu është kontesti. A do të merr vendim të ri rektorit, domethënë sa i përket pagave të dyfeshta prej buxhetit të njëjtë të Republikës së Kosovës? Kjo a do të lejë për të gjithë zyrtarët, qofshin ata ministra, deputet, njerëz të fuqishëm të partive politike? Pikërisht parë po flasim për ministra, unë mendoj jemi duke folë edhe për kryetarin e gjykatës kushtetuese. A kam shku deri në fund vendimi? Në fakt ne nuk e kemi drejtën e vetos as supremacisë mbi ligjin,
është bërë një ankesë, do të thënë gjykatë, dhe gjykata është ajo meritore që flet në këtë rast kush ka drejt dhe flasim edhe për kompensimin, sikurse kur fol për atë pjesën, atë do të kthehen tullat në mënyrë retroaktive për pagat nëse nuk kanë qenë të atij niveli. Me sa di, do të thotë kjo çështje fillimisht pasi që është marrë vendimi për rektorit, pastaj komisioni do të thotë për punë, për punë i ka shfuqizu, në fakt UP-ja prapë e ka ankimu edhe çështja me sa diun është pezë ende nuk dihet se çka se ka mbet pezën. Pse ka mbet pezën? Unë pezën? kërkoj falje edhe për këtë çështje sepse rektori Zejnullaj drejt për drejt tash ka qenë ju e dini subjekti një ankesë në gjykatë dhe ai në fakt tash në procedura ligjore i përgjigjet tash gjykatës, nuk mund të komentoj më tepër cilat do të jenë përfundimet tjera. Zonja Mushkora, disa nga këta profesorë japin mësim në departamentin, në fakultetin juridik, po vinë ligjërata? Po tash në kohët e fundit ne jemi shumë të kujdesshëm që të kontrollojmë mbarvajtjen e mësimit në fakultet juridik. Ne përgjithsisht nuk kemi mungesa të profesorëve. Ndodh ndonjëherë që profesorit jetë në udhëtim zyrtar, po ne gjithmonë kemi profesorët që i zaventësojnë ato ligjërata, kështu që aktualisht nuk është duke vujt në përgjithësi mbarvajtja e mësimit. Cili është ndrimi juaj sa i përket çështjeve të tilla kur njerëz të ndryshëm të politikës, ministra, të partive politike mbajnë 2-3 vendet punës dhe kërkohet që ata të jenë pranë studentëve? Po nëse shikojmë se si ndodh në për universitete tjera, kjo punë është më mirë e rregulluar. Për shembull, ne shpesh kemi, nëse shikojmë administratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atje nuk ndodh, asnjëherë nuk ndodh që një zyrtar i lartë i shtetit të jetë në njëjtën kohë edhe profesor që pandërprej punon. Nuk e di se cili është kapaciteti i ministrave tonë që të njëjtën kohë të jenë bardhë punëve më të rëndësishme në shtet dhe të njëjtën kohë të jenë aktiv dhe të punojnë si duhet me student. Kapaciteti njerëzve mundet me qenë ndryshëm, po une nuk përshë që punët në qeverinë e Kosovës janë të shku që atë shkëlqyshëm sa të kenë mundësi këta të njëjtën kohë me qenë aktiv edhe në mësimdhënie. Zonja Mushkora, ju e përmendët thatë që nuk po vunë mbarvajtja mësimit. Qoftë me mungesën e këtyre profesorëve, apo jam amnistoni këta, apo çka se Jo, nuk jam tu i amnistu, unë vetëm po pyetëm se qytetarët e Kosovës se si ndihen kur... Si ndihen ju si dekane ndaj studentëve? Si dekane, unë kur i kontrolloj orët e mësimit, të mbajtur orët mbahen. Me gjithë peripetit, mbajnë sepse zakonisht, asistentëve, po për shembull, ne kemi të ministri Hakidemolli, për shembull, e kemi edhe një mësimdhënës tjetër. Kështu që ata kanë kujdes gjithmonë që... I kanë zavensat? Po jo, është gjithmonë edhe një mësimdhënës i dytë. Njësaj edhe të profesori Arsim Bajrami është një mësimdhënës i dytë. Kështu që ne kemi kujdes që asistentë mos jenë të angazhuar të njëjtën kohë dhe ta zaventësojnë profesorin përveç kur ndodh ndonjë aktivitet tjetër që është e pamundur nga një mësimdhënës tjetër të kompenzohen. Mirë, po mësimdhënësi në universitet është mirë që tjetojnë në universitet tërkohën. Dhe kjo vujtje tjetër që e ka universitetit jonë është një vujtje shumë e madhe sepse ne vërtet Kosova është e vogël dhe nuk ka mjaft. Apo mendoni me këtë se Universiteti Publik Hasan Prishtina po i kthehet normalitetit edhe me menaxhmentin e ri, ka që 2-3 vite që kemi probleme me rektorët, me dorëheqje, me protesta, po i kthehet apo jo normalitetit Universiteti kryesor i Kosovës Publik Hasan Prishtina? Sa e kompakt, 8 muaj janë duke u bërë ndryshime transishme për të mirë. Ky është vetëm fillimi, po ajo që ka nevojë universiteti është një lloj sigurie që në këtë rrugë që ka filluar të mirë universiteti të ketë mundësi të vazhdojë. Po si universitet publik që nuk ka autonomi
të duhur institucionale, që e përfshin edhe autonomin financiare, është pak e vështirë nëse nuk e ka mbështetjen e gjithë qytetarëve të Kosovës në mënyrë që qeveria të jetë më e kujdesshme sa i përket autonomisë institucionale të universitetit. Zoti Podgorica, ju jeni pjesë e menaxhmentit të rektoratit të rektorit 3, pjesë e ekipit. A është duke u kthy normalitet zhvillimit normal të punëve, sepse s'keni mujt as në punë me shku prej protestave, për kërkesave për dorëheqje, keni dhënë gjithashtu premtimet mëdha si rektorat, edhe rektori, edhe jo, për ngritje të cilësisë, për publikimin e të gjitha doktoraturave, magjistraturave, edhe në mënyrë elektronike. A i keni realizu këto? Faleminderit për pyetjen. Është tash një mundësi të flasim për sukseset në UP. Sukseset do t'i matim edhe në teren. Gjithsesi, dhe unë mendoj e kjo është e mira punës. Në fakt, atë që e ka propozu rektori Zejnullajn planin e vetë të punës, është vendosja rende dhe ligjit në UP. Dhe ndër hapat e parë që në fakt menaxhmenti ka marrë është garantimi, ose garantimi themi, sigurimin i transparencët plot në vendimmarrje. Dhe në këtë rast ne nënshtrohem një vlerësimi edhe vështrimi kritik çdo herë, kështu që ishte rasti edhe për këtë librin që biseduam pak më parë. Ne nuk pretendojmë se jemi të pagabueshëm, por pretendojmë në atë që çdo vendim do të jetë i bazuar në ligj dhe në statut, ose në gjitha themi dokumentet që funksionojnë në Shteti i Prishtinës, çështja e parë, dhe do të merret në mënyrë transparente, e dyta, dhe rektori qysh në fillim kur ka vendos me bo një rentar, po flasim për kontratat, ai ka premtu sparit një rend sa i përket mësimdhënies. Tash flasim për defekte që i kemi ditë Artur gjitha, por mësimdhënësit duhet në radhë parë, ju e dini për shkak edhe gjitha institucione të tjera publike, private që janë, Universiteti i Prishtinës do të ditë cili është kuadriti efektiv, me cilin tash mundet mu realizu pjesa tjetër e planit, të përmend vetë 2 çështje të rëndësishme. Doktoratat që janë mbrojtur në Universitetin e Prishtinës prej vitit 2000 deri në vitin 2015, të gjitha kanë dalë në vetfaqe të Universitetit të Prishtinës. Hapi i dytë do të jetë edhe doktoratat të cilat janë mbrojtur jashtë Universitetit të Prishtinës, jashtë Kosovës. Kur do të bëjnë këto? Këto janë vazhdim e sipër se kur a ka afat? Ne sapo do të jetë sigurisht deri në fund korrikut ose deri në fund korrikut. Kjo pjesa e dytë. Deri në fund korrikut, faleminderit shumë. Ne do ta verifikojmë edhe do t'ju kontaktojmë për të parë se a janë realizuar këto deri në fund korrikut. Për fund, zonja Marku, sa i përket e filluam me librin e kriminalistikës, po përfundojmë me librin e kriminalistikës, ju do ta përcjellni se a do të jetë pjesë ky libër në te studentët apo jo? Për fund kisha thonë që përkundër përpjekjeve në universitet me qenë më të hapur, edhe shumë për të ardhur mirë se ekzistojnë këto përpjekje, sinqerisht mendoj se ekziston megjithatë një kulturë e heshtjes sa i përket raportimit të paragjykive nga ana e studentëve. Unë jam shumë e gatshme mendoj të gjitha informatet që i kam mbledhur unë sa i përket kësaj çështje. Se është një iniciativë qëllimir edhe jemi në të njëjtin ekip tek e fundit. Në qoftë se burimet e mia dalin që janë gabim, dje doli në gazetën në Kosovë një student anonim i cili tha se është në përdorim. E besoj se ky problem mund të zgjidhet. Dhe të ketë komunikim edhe më shumë në të ardhmen. Faleminderit shumë të gjithëve që ishit sonte. Shikues të nderuar, kaq kishim kohë sonte. Ju mund të shkruani në Kallxo.com për çdo çështje. Po ashtu mund të raportoni nëse mund ta gjeni librin për cilin ne folëm në fakultet apo dikon duke u shitur. Deri të ardhmen nga unë Muhamet Harullah, natën e mirë dhe mirëmbëjtje.